Në rastin e padive kundër aktivistëve, aq më tepër kundër aktivistëve feminist, mendoj që është një moment ose diskutim tjetër prej medjave, për shkak se neve na kanë padit për shkak të qëndrimeve tona, pra ne nuk hulumtojmë, nuk ofrojmë fakte në këtë rast, ne çka bojmë është artikulojmë qëndrime, japim vlerësime që janë të bazume në gjetjet e organizatave medjave apo edhe në persona që i mbrojmë, në këtë rast grupet e marginalizume. Në dy raste në të cilat, sepse edhe sot ka marrë një njoftim që e paditur prej një profesorit të Universitetit Prishtinës, padin ende nuk e kam pranu, por ajo që kam lexu kur e kanë dërgu njoftimin për padi, ku kanë kërku më i tërheq deklaratën dhe me kërku falje, është që e farë hipokrizia, për shkak se për neve se unë në këtë rast e aktiviste feministe përfaqësoj bindjet e mia feministe politike që i kam për rastet të caktume. Nëse dikush, një grup i viktimave, si në këtë rast në Universitet Prishtinës, e akuzojnë një person me pushtet për ngacmim seksual, ajo që ka bëj unë nuk është që e thëmë që personi në fjalë është dënues, është ngacmues, ajo që ka bëj unë është që tregoj foli për fenomenin, po ashtu i përfaqësoj ato vajzat të cilat me cilat jam tu protestu dhe me cilat normalisht e vendosim me qenë në anën e viktimave, sepse kjo është edhe angazhimi dhe detyra e jeme. Kështu që edhe në rastin e kryetarit të gjykatës Gjilani, që kanë qenë antar i trupit gjykues në atë kohë, nuk e shoh si padi kundër Çikës ose padi kundër Leonidës, në aspektin nuk e ka marrë personal, për shkak se unë nuk e njoh personin në fjalë personalisht, por ajo që ka shoh që është padi kundër aktivizmit, dhe kjo është shqetësimi jam, edhe kjo për me kontekstualizu lidhet, besoj që lidhet me zhvillimet në raport me qytet, qeveri edhe qytetar në Kosovë, ku sot çdo ditë më tepër, si që përmendi edhe gjyqtari, kemi raste më të shpeshta të këtyre lloj padive, po në anën tjetër dhe artikulimit qeveritar kundër shoqënisë civile, aktivizmet në përgjithësi, e atij feminist në veçanti është në nivel shumë atë edhe është në nivel më atakues se sa që ka qenë përpara. Pra nëse dëgjojmë çdo ditë qeveritar, deputet të folë me gjuhë të fyse ndaj medjave e aktivistëve në Kosovë, gjithsesi që edhe persona të cilët do të jenë të kritikuar apo akuzuar për një çështje me interes publik do ta marrin guximin ma lehtë me të paditë se sa që ka qenë më herët. Kjo tregon edhe për një farë nevoje për me u pastru të pakten moralisht para qytetarëve. Do me thonë, jo pa tjetër që besojnë që kanë mu fitu rasti, po është rëndësishme me tregu që nëse Leonida ty të ka kundërshtu publikisht për qëndrimin tënd, politik për një çështje, ma mirë ta padis edhe unë Leonidën, sepse atëherë po dukemi si të dytë moralisht të pastër. Që mendoj që nuk ka shumë rëndësi ndoshta personi që është padit ose organizata ose mediume, sa ka rëndësi çfarë mesazhi po tentojnë të dërgojnë këtë lloj padish. Faleminderit, zotëri Muçaj, nga perspektiva e gjyqësorit, tash për tash edhe prej këtij debati që po e zhvillojmë, a besoni që gjyqtarët janë mjaftueshëm të vetëdijshëm për efektin friksues që e kanë këto padi për cilat po flasim, edhe për format e presionit që prodhohen prej këtyre padive, pra jo vetëm tek të paditurit, po në përgjithësi në hapësirën publike njerëz nëse shohin që ka me pas këso padi slep, të cilat nuk kanë me u trajtu për një kohë të gjatë, kanë me ngushtu edhe hapësirën për me pas një debat në publik. Fillimisht betim është e drejtë themelore e çdo personi paraqitja e padisë sepse i garantohet përmes çastës drejtësi. Po ashtu është obligim kushtetues i gjyqësorit që të ofrojë mbrojtje gjyqësore për çdo individ. Për gjyqësorin nuk është e rëndësishme se kush është palë apo kush paraqitet padia. Për gjyqësorin është e rëndësishme dhe është detyrim që këto palë trajtohen në mënyrë të barabartë, edhe në këtë rast do të përfshijë edhe paditë që paraqiten ndaj medjave. Gjyqtarët mendoj se kanë profesionalizëm të mjaftueshëm në raport me trajtimin e këtyre padive, nëse tani i shihni vendimet shumica prej tyre janë të publikuara, sepse e dini që gjyqësori lidhet me drejtën e informimit të publikut. Vitet e fundit ka punuar shumë në drejtimin e transparencës, ku çdo vendim pothuajse është i publikuar, po ashtu është hapur në raport me statistika, në raport me informimin përmes zyrtarëve të gjykatave, dhe në këtë rast do thotë trajtimi i këtyre rasteve bëhet përputhje me standardet e Gjykatës Evropiane për Drejtat e Njerëzit. Sepse
këto standarde do thotë kanë arritur në nivel të mjaftueshëm në raport me interpretimin e nenit të konventës që garanton lirinë e shprehjes, ku atje përdoret parimi i proporcionalitetit në raport me pretendimet që ngriten nga ana e palëve lidhur me shpifjet, dhe atje kërkohen një sër kriterësh të cilat do thotë mund të nxjerrin rezultatin nëse në rastin konkret kemi të bëjmë me shpifje apo nuk kemi. Edhe në këtë rast këto kritere, të njëjtat janë bardh edhe në legjislacionin tonë, në këtë rast në ligjin për kundërfyerjeve dhe shpifjeve, edhe po mendoj që është arritur deri diku një standard të ndërtohet në raport me trajtimin e këtyre padive, çdo herë do thotë duke ju referu kësaj jurisprudence. Në të ardhmen do të ketë do thotë një rol më dinamik në trajtimin e këtyre padive, sepse u përmend edhe paraprakisht trajtimi i tyre me prioritet, domosdoshmërisht do të arrijë edhe nivelin e përgjegjësisë dhe profesionalizmit. Nëse të kaluarën këto padi nuk ka pas mundësi trajtohen me kohë, kanë qëndruar një kohë shumë gjatë do thotë në zyrat e gjyqtarëve, tani kemi një gjendje krejt ndryshe. Tani kemi një gjendje ku efikasiteti dhe trajtimi i vazhdueshëm i tyre do të ndikojë drejt për drejt edhe në profesionalizmin e gjyqtarëve e po ashtu edhe në avancimin e kualitetit apo cilësisë së këtyre vendimeve. Zoti Shala, sa i rrezikshëm është ky efekti friksues për në përgjithësi debatin publik, po edhe për demokracinë në Kosovë? Është i rrezikshëm për shkak se aspekti i raportimit, i transparencës, i kritikës, i protestës, e tjerë, janë bazamentet të demokracisë. Dhe tash normalisht se keqbërësve nuk u konvenon, do thotë, nuk ju konvenon këto aspekte cilat janë kruciale për demokracinë. Dhe tash do thotë, për posa asoj që e përmenda në fillim, do thotë se e frikson një gazetar të caktuar, rreziku është të ketë efekt domino edhe te gazetarët e tjerë. Duke thënë mos u merrni me atë person, sepse nëse merrni me të, ai 300 padi bën për një emision. Dhe tash rrezikohet që me u kriju një farë amnistie ndaj tij, ai ka gjetë ndoshta tash disa lidhje të veta që institucionet nuk reagojnë më pastaj as media, dhe kjo është tipik që e arrin qëllimin e vet. Fuqia e tij ekonomike mund të jetë jo proporcionalisht më e madhe se sa e personit, e gazetarit, e aktivistit, e qytetarit e tjerë i cili paditët, dhe që në këtë rast ndikon në komplet diskursin publik, e ul kritikën, kritika, raportimi, i shkeljeve tjere janë baza demokracisë dhe baza e avancimit të qeverisjes së mirë. Dhe për këtë arsye definitivisht se duhet krijuar mekanizma jo që i lejojnë në asnjë rrethon, mos të keq kuptohemi në publik, jo që ju krijojnë mundësi, imunitet medjave, gazetarëve, aktivistëve shoqërisë civile e tjerë, me shpif me fy, në asnjë rrethon. Por padit slep janë ato padit që thjesht është raportuar për të vërtetën dhe ai e keq përdor këtë që përmend gjyqtari, që secili qytetar ka të drejtë me bo një padi dhe ofrohet dhe gjyqësori detyrohet me i ofruar mbrojtje gjyqësore. Ai e keq përdor këtë drejtë. Ai e keq përdor këtë drejtë ligjore dhe kushtetuese për ta friksuar opinionin publik që të merret me të, sepse interesi i tij është që ai të jetë larg syve të publikut.